U martova, bona dasëm me katër tupane, kurse di që njerëzit as çka janë tupanet. E unë e bona dasmën me tupane. Po o konë e ndalume kultura e muzikës në atë popull atëherë. Kanë shku me da vade në katon Pozharan, Pozharan jam i martu. Kanë shku me da vade, i kanë pyt, a kini surla, a kini tupana, a kini muzika, a kini. Këta kanë garantu se fetar ka thonë, na jemi fetar te na, si sene nuk ka. Edhe unë nuk kum guxu tani me bo gjo, po çka kum bo e kum pas një kushëri n'Gjilan. O kon drejtori i monopolit duhonit. Edhe kum shku kum bisedu me ta, për tupane i kum thonë, ti me mi pru mu tupanet, unë mi pagu, po me thonë dhuratë i kum. Kada, ta biqishti. Edhe nejse kanë shku kruqi 200 kruqi në fshatin e Pozharanit me 29 nëndorit. O konë borë. Tupanet i ka qitë në Kllokot o një komunë e shkive që ta jo pshtina skupshtina Kllokot. A i ka qitë Kllokot tupanet edhe kanë shku për Pozharan. Kur kanë shku Pozharani m'i kanë dënu kruqit. M'i kanë lonë nëpër streha të zidnëm në borë. Pse na keni pru tupane? E nejse ata kanë thonë, o, na s'i kena pru, po e ka kushërini e Gjilanit, dhurat, ja ka pru. Nejse kanë desht me dënu, atëherë me nalë kerrin, a konë qashtu koha, e me dënu, po kum pas do shokë shkollës, edhe nuk i kanë dënu e kanë ardhë shpi. Kur kanë ardhë 4 ditë darsëm, Kum pas me tupane në fshat të mirë. Edhe aty tani u nis jeta jeme, mu ngjallë. Ata shokt, shka ken me mu që hinën mësusa, më keshin mu. Thëshin ti ke met bari. Hajt, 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 merreni me shku edhe në Austri. Derisa flet për jetën e gjatë, 85 vjeçari flet edhe për odat, të cilat kanë qenë thuajse të vetmet vende ku grumbulloheshin burrat dhe diskutonin. Edhe pak për odë. Oda ka pas aq shumë dashni. Ka 24 orë, ka nejt n'odë tu bo muhabet, sukur me konë krejt vllazën nër me vetë. Baba jem o konë ma plaki në atë kohë. Edhe kishin pas ardhë sërbët me lypë porezin në fshat. Edhe kanë ardhë te oda, kur kanë ardhë, ka dalë baba, shka ka, ka thonë porezin për fshat. I ka kthy qëtu te xhamia, ka thonë qe paret për fshatin smirë, hecni mos hini ma natanë në fshat. Qasi dashnije, qasi besimi kanë pa.